Betojem, se kur dorës ka me më prek, ashtu si Zotim ka kriju e ashtu dhe jeta ka me majt. Betojem, na virgjinin të me të priachme. Po ti që mënë këtu? Tu kisa e zatë të minte? Mark. Tua zia. Oshte në lume me këqyrë shtramp një burë. Oshte në lume me prejkë pushkët. Gjuj! A shë fatë burin atje. Ka kanë gru. Dikush me ka tanë që jam më të lirë nga që me ndojmë. Lirë nga zërë. Lira mos me ta ndrë mos, diqka. Si është seksi. Fjallin lor